Quem primeira selimi na Instagram apo na blog njohen si Blonde Almond. Është një emër të cilin e përdori për blogun tim, ku shkruaj për çështje të ndryshme, përfshi për lifestyle, për fitness ose për çka do tjetër. Ideja ime në këtij blogi thjesht është jo më tregu se çka bëj, por si e bëj dhe pse e bëj atë gjë. Ta kom qejf më shpërndaj sa më shumë energji pozitive, influence pozitive që më mujt që të tjerët me undi mirë. Kjo është prave një për arsyeve pëse jam pjesë e këti programi. Kam qefë edhe me mësu pëse prej të tjerëve se si e bëjnë këtë gjë. E duke qenë se blogu im është në gjuhën Shqipe, kam dëshirë që influencën time, por edhe të marë influencë edhe nga njerëz të komuniteteve të ndryshme, sepse jetojmë në këtë vend së bashku dhe pëse jo që të marim praktika dhe të mësojmë nga njëri tjetëri.